Për fundimi muajt gusht, shënoj edhe largimin e plot të emigrantëve drejt vëndëve ku jetojnë e punojnë. Pushimet e verës mbaruan dhe emigrantët ashtu si qerë në fillim të gushtit, tani u larguan për të vazhduar punën, kuresisht në Itali, por edhe në vëndet të tjera. 10 ditët e fundit të gushtit patën edhe fluksin më të mathë të udhëtarve të cilët përdorën tragetet për të uthtuar drejt shtëpive të tyre. Burimet zyrtare pran autoritetit portual të dursit bëjnë të ditur se gjatë 10 ditëve të fundit të gushtit, rreth 104.000 udhëtar kanë lundruar me

Gjdo dit në përmjet portit më të madhë të vëndit kanë lundruar me tragete me satarisht 8600 dhëtar me 1900 autovetura, shumica e të cilve bashku dhëtar që pasi kanë kaluar pushimet pran familjeve, janë rikësyrë në vëndet e Evropës përëndimore ku punojnë edhe jetojnë. Gjithashtu mësojt se tragetet në njëse nga dursi kanë transportuar edhe 20.300 autovetura personalet u dhëtarve, si dhe djetra kamion dhe trailera me mallat në dryshme. Mjetet e mdha dhëtare kanë kryer deri edhe në 7 lundrime vajtja ardhje në dit, kuptohet kujtohet që gjatë ditëve të fundit të gushtit numri i udhëtarëve që kanë hyrë në Durrës me tragetet ka qenë shumë i vogël. Mësohet se gjatë 10 ditëve të fundit nga portet e Barit, Ankonës dhe Triestës kanë bërritur në Durrës afro 11000 udhëtar. Fluksi i largimit të emigrantëve pati kulmin e tij gjatë 3 ditëve të fundit të gushtit, kur me tragjete u stuan afro 32000 udhëtar.